Kryeministri më i refuzuar në historinë e pluralizmit shqiptar, sfidoi sot 85% shqiptarëve, duke treguar se atij i mjaftojnë mjetet e represionit për qëndruar në pushtet, dhe jo vota e tyre. Në funksion të këtij mesazhi kriminal, kreu i bandës 339-184 u shfaq në krah të skuadroneve të vjedhjes së votës dhe represionit ndaj opozitës. Ata janë të njëjtët që për llogaritë kreut të bandës kanë abizuar vendin. Të njëjtët që u siguruan garanci dhe mbrojtje trafikantëve të drogës, e që në këmbim, veç parave, u kërkuan vota për partinë të marra përmes kërcënimeve, presioneve, shantazheve dhe parave të ndyra të trafiqeve. Banditët me uniformë që e kemi parë të mbysin qytetarët me gaz në rrugë e në shtëpira, të rrajnë pa mëshirë gazetarë e opozitarë, të burgosin pa prova kundështar politik vetëm pse refuzojnë sundimin e bandës, janë po ata që në dy korrik të vitit 1990 u përpoqën të mbani në këmbë perden e hekurt, që po shkormoqej mu në mes të Tiranës. Mjeti represionit e Diramës kundër 85% të shqiptarve janë kuadrot e dalë nga shkolla e sigurimit të diktaturës komuniste. Gjevalin Lokaj, Niko Brahimaj, Artan Bajraktari, Rebania Upi, Gjevair Qeroalijaj, Hasan Ahmetaj, Skënder Kalemi, Edmond Tarkaj, Albert Dervishi, Neritan Nalbati, Salis Kura, Arben Keshi, Robert Aga, Boge Bodini, Sokol Qela, Ilir Musta. Janë po ata që perden e hekur të donin në këmbë të paprekur si monument të anti-amerikanizmit dhe dëshmi të stalinizmit të vetëm në globë. Janë të gjithë emra dhe njohje të vjetra në dokumentat dhe raportet e OSBE Odirit, të Këshillit të Evropës dhe çdo kujt tjetër që ka vëzhguar zgjedhje në Shqipëri, si persona kyç për dhunë dhe manipulim në zgjedhje sa herë në pushtet, është partia e Enver Hoxhës dhe e sigurimit. Shembujt më elokuent të garantimit të mënyrës së rregullt të qetë në thonjza të këtyre zgjedhjeve janë gjithashtu Pierin Dreu, që sot po i shërben farsës si kandidat, Gazmend Demrozi, shefi aktual i komisariatit të Dibrës, i cili vazhdon represionin ndaj opozitarëve. Ky është i njëjti shef i komisariatit në Kavaj në vitin 2001, rrahës i pashpirt i komisionerit të PD-n që rret, shpina e nxirë dhe cilit bëri xhiron e botës. Janë të njëjtat kalpsina që kërkojnë shenjtënim me të njëjtat metoda, me të njëjtën urrëtie për cilin do kundërshtar politik. Ka ardhur dita që të marrin përgjigjen që përkërkojnë tash 29 vjet, bashkë me kryebanditin që i ka ndërsyer sërish për t'i ulur kokën 85% të shqiptarëve që refuzojnë sundimin e tij. Ju faleminderit.